Mirpresi muajin e Ramazanit me ofertat më të mira, vetëm në Elia. Speca pa djeks 99 cent, gjatë 800 gram 3,99, mishi bar 3,29, tulumba 2,9 cent, file peshku 3,29, majonez 99 cent, tranguj 6,99 cent, petit keks 8,99 cent, boronic 7,99 cent, past 7,5 cent. Aksion në restoran gjatë gjithë muajt Ramazanit, ju mirpresim në Elia.